Të dashur shqiptar, sot do flasim për historinë e Pogradecit, një qytet jashtëzakonshëm me një histori të jashtëzakonshme që lidh disa figura të mëdha historike shqiptare, fillimin e gjuhës shqipe dhe shumë histori të tjera të jashtëzakonshme. Tani, emri Pogradecit është nga sllavishtja e jugut dhe ka kuptimin poshtë kështjellës. Si është e mundur një gjë e tillë? Pse nuk është një emri lir? Çfarë ka ndodhur? E vërteta është që Pogradeci është pushtuar disa herë dhe që në shekullin e 6 aty kanë zbritur slavët e jugut dhe pastaj ky qytet u pushtua nga bullgarët që ishin një popull turkmen i cili e ndryshoi gjuhën e tij turkmene në gjuhë slave. Pra, pushtues mbas pushtuesish e ndryshuan këtë emër her pas here, por emri Pogradec sundoi. Si ka mundësi një gjë e tillë? Përse Akademia Shkencave të Shqipërisë nuk ka reaguar? Çfarë ka ndodhur? Emri nën kështjellë është i sakt, sepse ky qytet u ngrit pikërisht mbi gërmadhat e kështjellës ilire të Dassareteve. Pra ishin pikërisht slavët ata që shkatruan qytetërimin ilir, dhe ilirët e gjorë u përzien me slavët dhe mbajtën emrin e tyre. Pra ilirët e haruan komplet historinë e tyre, dhe në shekullin e 21, pikërisht, unë sot do të shpjegoj se çfarë ka ndodhur. Tani në periudhën mesjetare, ky qytet ishte njohur gjithashtu me emrin bullgar, İstarova, që do të thotë qytet i vjetër. Kishte gjithashtu emrin osman İstarye, prapë se prapë, ky vjen nga fjala stara, që do të thotë i vjetër, në gjuhën bullgare. Pra edhe në gjuhën serbe, Pogradec, edhe në gjuhën slave, bullgare, İstarye, pra ky emër ka mbetur pak a shumë me origjinë slave, dhe shqiptarët ose ilirët nuk e din fare se çfarë ka ndodhur. Nuk janë të ndërgjeshëm për llahtarën që ata i ka takuar me këta slav. Nga shekulli 8 deri në shekullin 14, zona e Pogradecit u kap nga disa perandori të ndryshme mesjetare si Perandoria Bullgare, Perandoria Bizantine, Perandoria Serbe, si dhe nga familje fisnike si familja Gropa, e cila në fakt ishte emëruar nga perandorët Serb, si Zhupan ose si gospodar që do thotë sundues në gjuhën slave. Zhupan është nga gjuha hungareze dhe ka kuptimin sundues, ndërsa gospodar është me origjinë nga gjuha serbe edhe ka kuptimin gjithashtu sundues. Pra Andrea Gropa ishte sundues i emëruar nga gospodari serb, ose sunduesi i tij. Në mes të shekullit të 15, Pogradeci u bë pjesë e shtetit të formuar nga Skënderbeu, ose Gjergj Kastrioti, dhe u çlirua pastaj nga Turqit në vitin 1912. Pra, Pogradeci ka mbetur i pushtuar për gati 500 vjet nga Perandoria Osmane dhe huazimet e gjuhës Osmane gjuhën Shqipe nuk do t'i përmendim në sot, por me gjitha të Osmanët nuk arritën të ndrojnë emrin Slav të Pogradecit. Gjatë gjysmës së dytë të shekullit të 19 dhe fillimit të shekullit të 20, zona e Pogradecit luajti një rol të rëndësishëm në rilindjen kombëtare shqiptare. Më 14 mars, në vitin 1887, këtu filloi shkolla e dytë e gjuhës shqipe. Një nga figurat më të rëndësishme të letërsisë shqiptare është pikërisht Arumuni Lazar Sotir Gusho, i cili e ndroi emrin e tij në Lazgush Poradeci. Po si e ndroi Lazgush i emrin e tij? Ja ta shikojmë. Nga Lazar mori rokin e parë La, nga Sotir mori vetëm shkronjën e parë S, dhe nga Gusho zgjodhi vetëm rokin e parë, Gush. Pra, Lazar Sotir Gusho u bë Lazgush. Dhe ky Arumun ose shqiptar i rem e heq mbi emrin e tij Arumun Gusho dhe vë Pogradeci, të cilin gjithashtu e ndryshon në Poradeci. Ne do t'ja falnim atij të gjitha mëkatet që ka bërë kundër gjuhës shqipe dhe fjalëve arumune që ka futur në gjuhën shqipe, por fsheha e identitetit të tij e para është e pafalshme, sepse shqiptarët nuk e dinë që ai është arumun, ata kujtojnë se është një poet i njohur i gjuhës shqipe, shqiptar, alban, gjë që nuk është e vërtet,
Dhe ajo që më dhëm shumë shpirtin është fakti që ai e quante veten filolog. Jo vetëm poet dhe përkthyes, po filolog. Në fakt Lazgush Pogradeci ka qenë një spion, që themi atë që është, dhe në shtëpinë e tij janë gjetur dokumente që ai ka punuar për një organizatë të fshehtë masone. Por kjo nuk ka rëndësi prapë. Fakti që ai nuk arriti të kuptoj emrin e Pogradecit dhe e mori si mbiemër, tregon se çfarë poeti dhe filologu ishte ai. Mbi të gjitha, Lazgushi studioi në Bukuresht, gjithashtu dhe në Graz të Austrisë. Dhe çdo njeri që ka mbaruar studimet në Austri, e di që fjala Graz vjen nga gjuha slovene slave Gradec. Dhe emri Gradec është një lloj si emri Pogradecit. Po çdo thot Gradec? Sa e morëm vesh që Pogradec është poshtë kështjellës. Pra, Gradec në gjuhët slave ka kuptimin kështjellës, është fjalë përkëdhelse, dhe vjen nga fjala grad, që do të thotë kështjellë ose qytez, dhe diminutivi ose fjala përkëdhelse e fundit ec. Pra, Gradec është fjalë përkëdhelse. Qytez e vogël, kështjellë e vogël. Në fund fare do prezantoj një film shkencor ku tregoj rënjën Gradec në gjuhët slave, e cila në fakt lidhet me fjalën gardh në gjuhën shqipe. Pra, është fjalë indo-europiane. Pra, fjala Gradec lidhet me gjuhën ilire, sepse slavët dhe ilirët vinë nga e njëjta rënjë indo-europiane dhe nga e njëjti burim. Prandaj, fjala Gradec mund të jetë në fakt përkthimi i një emri ilir, dhe gardh në ilirisht ka kuptimin rrethim. Dhe në fakt ishin pikërisht ilirët Dardan që krijuan qytetin Gordium, dhe kjo fjalë njihet gjithashtu edhe si Gurta në gjuhën hitite dardane, ose Gordium ose Gurta. Edhe ka kuptimin mur rrethues i qytetit. Dhe Gordium ishte në fakt kryeqyteti i prygasve, nazin e vogël, dhe prygasit erdhen nga Iliria, nazin e vogël, dhe në fakt prygas vjen nga rënja indo-europiane breg, si në gjuhën shqipe, edhe në gjuhët slave, breg, brigje, prygas, njerëzit nga bregu i Iliris, shkuan nazin e vogël, ndërtuan qytetin Gordium. Dhe kjo fjalë gjendet dhe në gjuhët slave si gradec, si një fjalë përkëdhelse. Pra, kjo mund të ishte një fjalë ilire, pastër, mi po ne nuk kemi dokumenta të shkruar të shqipes, dhe nuk e dim se ndoshta vërtet emri gradec mund të ketë ardhur nga fjala gardhium, që do thot rrethimi qytetit në gjuhën ilire dhe në gjuhën prygase. Tani nuk i falet Zotit Lazar Sotirgushos ajo që ka bërë, sepse ai ka studiuar pikërisht në Austri, atje ku është bërë edhe fjalori i gjuhëve indo-europiane. Pra, Lazar Sotirgusho duhet ta kishte ditur me 100% që fjala Graz, emri Grazit, qyteti ku ai studioi, është qyteti i dytë i Austrisë. Atje banojnë 350.000 veta. Të gjithë dinë që është me origjinë iliro, pastaj slave. Dhe të shkosh dhe të studiosh atje, të të prezentojnë me fjalorin e gjuhëve indo-europiane, dhe të kthesh në Shqipëri, dhe të ndryshosh emrin në Lazgush, Pogradeci, nga Pogradeci që është fjalë slave, pra kjo është e pafalshme, më kuptoni apo jo? Tani nuk do të merrem më gjatë me historinë e Pogradecit, e kuptua që ky emër është me origjinë slave, por mund të kthehet në një emër në origjinë ilire, pra mund ta kthejmë në Gardhin ose Gardhium, pra si Gordium, siç ishte emri i prygasve. Dhe s'ka nevojë fare që ta heqim emrin Pogradec. Pra të dashur shqiptar, ju bëj një apel shumë të fuqishëm që sot e tutje ta quani emrin Gordium ose Gardhium, emrin e Pogradecit, sepse në gjuhën ilire, ashtu si në latinisht, ekzistonin emrat me mbaresën um. Dhe ilirishtja dhe gjuha prygasve ishte shumë ngjashme me latinishten. Do t'u jap një shembull të jashtëzakonshëm. Është një qytet në Dalmaci që quhej Ludrium. Pra, shikoni në ilirisht, edhe në gjuhën latine,
emrat mbaronin me um në rasën emrore. Prandaj Gardium do të ishte një alternativë jashtëzakonshme për Pogradecin. Dhe të mos presim për Akademinë e Shkencave të Shqipërisë, që sot e tutje mund ta quajmë emrin e qytetit Gardium, dhe të gjithë do kënaqen, do të jetë një eveniment jashtëzakonshëm, do të jetë një moment legjendar në historinë e popullit shqiptar që shqiptarët emancipohen vetë dhe heqin emra slav dhe vënë emra Ilir. Nuk ka nevojë të shpikim emra, ky emër ekziston në gjuhën shqipe. Fjala Gardh është identike me fjalën Grad në gjuhët slave. Pra, më falenderoni po të doni, filmi që bëra unë sot është në fakt një akt patriotik i fuqishëm dhe në qoftë se ju e quani veten pasardhës të Ilirve, në mënyrë të menjëhershme dhe në mënyrë demonstrative, duhet të heqni dorë nga emri Pogradec dhe të vendosni emrin Gardium. Ju falenderit shumë të dashur shqiptar dhe miropafshim në filmat të tjerë.